Qysh e kanë përmend vetë, vetë ateistë të ndryshëm se në thëniet e ndryshme se në në hendek, në istikame, atje ku kërset, koxha fort, apo, atje s'ka ateizëm. Atje nuk ekziston. Ateizmi është vëllazër kur ki vakt badihavxhi, mirë je, a bën tani hajt flas është pa lidhje apo. Ama kur kërset fort, s'ka ateizëm aty. Aty ka besim, aty ka zemrat, lemër këtë farë budallakine, kthehu te Zoti se marum bashkë. Apo, andaj, ateizmi është çështje, domethënë, çështje, çështje luksi. Kanë vakt njerëzit, apo, i gjojnë do që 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 i ngojnë ka pak e që kështu, se kurrfarë përmbajtje ateizmi s'ka. Kurrfarë përmbajtje s'ka, kurrfarë kuptimi s'ka. Sinqerisht ato. Ateizmi, a din ku ushqehet? A din ku hanë bukë? A din ku hanë bukë? Ateizmi në cilën sofrë hanë bukë? Në sofrën e imanit. Të është që në sofrën e imanit? Po dhe? Se ata s'din çka i bjen me pas iman. Çka hajmë na, thotë s'bën çka me hongër. Ai kurrë s'din çka bën me hongër. Se s'ka çka me të kallzu, ai çka beson ai, ai kurrë s'beson. Ai duhet me ardh te na me kallzu, çka besojmë na, e qato me mohu me kallzu që qyre unë sa i ngritun jam, s'jam si ti. A po kupton? Don ai unt rrin, çprast rrin, i lodhun rrin, ama për me kallzu që në sofrën tonë s'është ky ushqim i shëndetshëm. E mirë jarani jem, e sofra cila është? Hajt ti shtre sofrën tonë. Ti kallzo cila është sofra jote? Kurgjë. Veç me thonë s'ka. Qikjo sofra jem? Në esencë ka detaje tjera, s'po du bash qështu me bazu ateizmin apo. Po në esencë Allah kur të mblesh, mblesh qitu del. Qitu del apo. S'ka ku shkon apo. S'ka ku shkon. Rreth qësaj sillen, apo. Rreth qasje mohuse, papërmbajtësore dhe komplet të paarsyeshme dhe të panatyrshme.